Në këtë mesjavë janari, qytetarët dursak, kryesisht ata me kohë më të lirë apo pensionist, frekuentojnë shëtitoren Taulantia duke shfrytzuar dhe kohën e mirë të mesditës së sotme. Dini një shëtitje në këtë kohë të bukur? Po, po, shumë kohë e bukur, dalim shëtitje, kënaqemi. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Po, kur shkojë mirë, po. Si ju duket ambienti? Ambienti mirë, po të kishë një lulishte, një gjë, do ishte një çikë më mirë. Një kohë e mirë, ne banojmë të Durrës. Dhe për momentin e vetë një shëtitore që ka ngel me marë mushkuri këtë ndurë, me marë pak ajer, kjo është shëtitorja. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? E frekuentojmë shpesh, po unë banoj në Shkozet dhe dytrohem të vi me urban çdo ditë. Dalë për ditën si pensionist që jam. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Urdhëro. E frekuentoni shpesh të shëtitore sa e shkoj e bukur? E kam afër, edhe kështu që dalë. Kur e shkoj e mirë, se kur e shkoj e keqe s'dalë dot. Si ju duket kjo shëtitore, është pranueshme? Tashi është mirë, po ka qenë keq. Mbushesh me lojna, me gjëra kështu në vend që të njerëzit të uleshin në për në para aty në lëndin, ata rinë dëshirin më kemë. Këtu ishte mbushur me lojna. E frekuentoj shpesh, edhe bukur është. Megjithëse bashkia i le ato që janë ato barakët vogla, ato terrasa, ato tavolina të këqija këtu. Këtë ju më duket, më bëjnë për shtypje. Shfrytëzoni zakonisht çdo ditë për shëtitje? Është e bukur, po. Po. Po bëni një shëtitje sot? Dolëm pijmë një kafe, si për mjes, si koha është e mirë, tamam si dursak që jemi, në përqet deti për herë. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Po, një herë dy ditë patjetër dalim, si mjes në darkët. Si ju duket ky ambient? Shumë i mirë, jashtëzakonisht i mirë. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Dalim, shpesh dalim. Si ju duken kushtet ambienti? Ambienti mirë, bregdet Durrës, veri më i bukur si Durrësi nuk ka, qyteti jonë. Shëtitja e qytetarëve buzdetit ka qenë dhe mbetet traditë në qytetin e Durrësit, duke shfrytzuar shëtitoren apo vijën bregdetare të këtij qyteti.